Ask the Lord to bless our time. Lord, we do want to thank you again for this time you've given us together. And Lord, we're all learning so many more things in this Christian life. Thank you that you give us opportunities like this to learn a little more. And I just want to pray that the things that we've been talking about, it will be just something to really change our families. That you would use it to get us all to the place where we're living a family life that's pleasing to you. So use this session for that purpose. In your wonderful name, Jesus, we pray. Amen. So we're going to talk about discipline issues. In January, when we had the first parenting seminar, that was a big topic everybody wanted to talk about. So we thought, okay, well, let's talk about it a little more. Probably before, I think I'm going to put a little plug in here for something in September. So if you've been enjoying these sessions, let's talk about learning more of what we see in the Bible, of how we ought to be living the Christian life. And especially things that are difficult in the Christian life. And what do we see in God's Word of how we handle the difficulties in the Christian life? That's what we're going to have a conference in September. 19th through the 21st of September. Let me just look at the calendar real quick. Yes, 19th through the 21st. We'll be in Durance. At a hotel. And we invited 2 pastors from the U.S. to come and do some teaching. So just keep that in mind, because we really want to encourage the churches and Christians here to be better prepared. How are we going to live this Christian life together? So there's my little. Say again? As I see is yes. Yeah, I know it's some of the time is during the week. So it'll be a Thursday evening, all day Saturday, all day Friday, and Saturday. So if you could take some vacation, one day, that would be really ideal. Yeah, so we're excited about
the conference. I think it's going to be a really great time to help the church to be better prepared. Ne jemi mësuar për këtë konferencë, për është në mënyrë tjetër për të ndihmuar kishën që të jetë përgatitur. So that's my little commercial. Ishte reklama ime. If you have some more questions, we can talk about it after. Nëse keni pyetje të tjera lidhje me këtë, u flasim më pas. So, Yancy, I wasn't sure. Were you sharing something that we talked about last night in your session? Or like we were talking when we were over at the pizza place about the difficulty in parenting, the difference between doing some discipleship and parenting? No. Okay. I was telling Yancy last night that Sue and I have done some training in biblical counseling. Pra po flisnim me Gencën, thotë deri në natën e kaluar që Blerë dhe Su kanë bërë disa trajnime në lidhje me këshillimin. And so Yancy and I were talking about, when we do some counseling and discipleship, with people. Dhe ne po flisnim pra mbi këshillimin dhe mbi shepullizimin. What is so different about that compared to parenting? Çfarë është e ndryshme pra nga kjo me prindërimin? Because it's all discipleship. Sepse gjitha është dishepullizim. When you're trying to disciple someone in the church, Kur ti përpiqesh pra të dishepullizosh dikë në kishë, you spend an hour, maybe 2 hours with them, and then you leave. You go home. ti ndoshta kalon 1 orë atë ose 2 orë, pastaj ti largosh. But with the children, you spend an hour or 2 and more than that through the day. Por ja fëmijët kalon 1 orë me ta, 2 orë dhe pastaj më shumë gjithë ditën bëhet atë. And that's the difficulty is you've got all these things that you're working through and you have to live with them all day long. Edhe problemet është që ti i mëson pra kalon në këto gjëra me të fëmijën dhe duhet të jesh gjithmonë. And sometimes you want to get away, but you can't get away and you have to deal with it. Donjëherë ti do të largohesh, do të shmangesh në këtë gjë, por nuk ke shans, nuk ke mundësi të largohesh, je gjithmonë me ta. But usually that's because God's getting at us, the parents, our hearts. That's what's so difficult. Por kjo është zakonisht sepse Zoti na ka dhënë prindërit, kjo është pak e vështirë. So that was just a little something I wanted to share. Është diçka që doja të ndaja me ju. I was gonna share a story to start off with about my daughter Katie. Do të ndaj një histori në vajzën tonë Katie. So we learned some different ways to discipline and try to correct her. Kemi mësuar mënyra të ndryshme si ta disiplinojmë apo ta korrigjojmë atë. And you always kind of wonder what is she going to think later on with all of this stuff we're doing with her. Gjithmonë ne mendojmë ose habitim çfarë do të bëjë më vonë, çfarë do të mendojmë më vonë në gjithë këto gjëra që do të mësojmë. And just not very long ago, I'd say maybe 3 or 4 weeks ago, Dhe jo shumë kohë më parë, ndoshta 3-4 javë më parë, Katie said to me, I really miss those times when I got those spankings. ajo më para 3-4 javësh që tha, e di, po më mojnë ato kohët kur do të disiplinuar dhe shpulla. And I was like, what? Really? Dhe vërtet, I said, what are you talking about? çfarë po thua? And she said, you would bring me into the bedroom and you give me the spanking, and then afterwards we would sit and we would talk and then we'd get a big hug. Pra ajo i thonë ditët nga kohë kur ti më disciplinoje pra me goditëra, me çojmë rrevat, me goditëra të rritje, pastaj ne uleshim bashkë, flisnim dhe pastaj të fillojmë një përqafim të madh. And she said, I just miss those times when we would sit like that, work through some difficulty, and then get a big hug, and you tell me you love me. It was so good. Më bëjë pra këtë kohë kur të flisnim
ndodhin gjitha të gjëra dhe pastaj votohet me pjesëtim ishte kaq mirë për ato. And I just thought, wow, that something stuck with her, you know, in a good way. Dhe mendova që diçka pra i ka mbetur sa në mënyrën e mirë. And so the point here is that our disciplining or our spankings, whatever we want to call it, if we do it the right way, pra, pika ajo gjë që po themi në këtë rast është disiplinimi, korrigjimi apo ajo korrigjimi me shkolla apo çfarë duhet që ne ta quajmë, shkollimi, kur bëhet në mënyrën e duhur, në mënyrën e mirë, the results in the end are a big blessing. Dhe në fund fare rezultatet do të jenë një bekim i madh. And not to say that we did it right every single time. Nuk po them që ne e kemi bërë gjithmonë në mënyrën e duhur në çdo kohë, sepse nuk e kemi bërë këtë gjë. But the point is, with the disciplining, it's not done in anger, but as a moment to train. Por gjëja më kryesore është që disiplinimi nuk duhet të bëhet në zemrinë e sipër, por do të jetë një moment mësimi, një moment trajnimi. This is our goal. We're training our children. Ky është pra qëllimi jonë. Ne po i mësojmë fëmijët tanë. Not, what do we say, retribution. They did something wrong, now there's consequences. Jo pra si një formë të themi hakmarrje, ata bën diçka gabim dhe ne tani po japim ato pasojat e kësaj gjëje. Yeah. Let's first start off with these early years, up until the pre-teens, so let's say age 10. Pra le të fillojmë me ato kohën e hershme të fëmijërisë para adoleshencës për fëmijën. So I think in the seminar that we had in January, we talked there was some discussion about how to do the disciplining with a young child. Mendoj që në atë seminarin që bëmë në janar në forum, me disa mënyra se si ne disiplinojmë fëmijët tanë. So we were making the distinction that spanking is not always the form of discipline that has to be taken every single time. Edhe ne bëmë të dallimin në atë seminar pra që disiplinimi me shkolla nuk është gjithmonë e vetmja mënyrë që ne duhet që disiplinojmë fëmijët, që i korrigjojmë. But there are some other steps to take prior to the spanking. Ka edhe disa hapat të tjera që ne duhet të bëjmë përpara se të arrijmë deri në atë pikë pra. There are certain things though that are automatic spanking. Ka disa gjëra që në mënyrë automatike për fëmijën janë sikur po i disiplinojmë për shkollën. So let's say obvious rebellion. Le të themi pra kur ka një rebelim të dukshëm të qartë të fëmijës. Well, I'll give you one example. Katie one time got so angry with us. Jo një shembull tjetër, Katie vajza ty u inatos ai shumë, ose mua ai shumë e ne. And we had this one lamp, and she went over to the lamp and just put her hand on the lamp. Dhe ajo shkoi tek ajo lampa. Yeah, like this one. She put her hand on the lamp. Vendosi dorën tek ajo lampa pra. And she was just threatening us. I'm just going to throw this thing on the floor if you don't. She was getting so angry. Po na kërcënonte pra, do ta hedh të gjë, do ta hedh në dyshemet. And next thing you know, she just threw it on the ground. Broke it. Ajo me njëherë holli në tokë e thellë. Just in her rebellion. This was a moment of rebellion. Pra në atë zemrimin e saj, ishte një moment i rebelimit të saj. So there was no, okay, you're going to sit, let's just talk about this, you know. Ky nuk është një moment që tani le të ulemi, le të flasim për këtë gjë. I mean, that was a moment for spanking. Pra ky është një moment për disiplinim me shkollë. And I would say, I don't know, for me in those moments, sometimes I really am angry at the moment. Ndonjëherë, kur flas për vetën time në këto momente, unë me të vërtetë jam i zemruar, jam i natosur shumë në këto momente. And what I really tried to practice when I was really angry at those moments.
unë përpiqem të zbatoj ose të praktikoj kur në ato momente jam vërtet I zemëruar, is not to spank my daughter in that moment when I'm so angry. Është që unë kam mësuar që mos ta disiplinoj pra me shkolla fëmijën tim, vajzën time në momentet kur vetë unë jam I zemëruar. So I would tell her, if I was in that angry mode, I'd tell her, sit down until I calm down. Kur jam në ato momente pra I them asaj që të ulet, derisa unë për rreth 1 minutë qetësoj veten time. That might be 5-10 minutes just to have her sit on the bed, be quiet. Ndoshta nuk duhet 5-10 minuta që ta qetësoj atë. And then I would bring her into the bedroom, and first we would talk. Dhe pastaj e marra dhe çoj te koma e gjumit dhe si fillim ne flasim. And we would talk about what she did. Flasim për atë çfarë ajo bëri. So she understood, it was clear in her mind what exactly was wrong. Pra ajo e kupton pra në saj çfarë me saksi ishte gabim në sillën e saj. And that might take a little bit just so she's clear in her mind what was done and what was wrong. Kjo pra ka nevojë për ca kohë derisa ajo të kuptojë çfarë ka ndodhur, çfarë ka bërë dhe ku ishte gabimi. And then give her the spanking. Pas kësaj, pasi ajo kupton, atëherë mund t'i jap disiplinimin në shkollë. And we always use something flexible, like we were talking last January. Dhe gjithmonë përdorim një send fleksibël, që siç kemi thënë në janar. Not a wooden spoon or jo një, le të themi një lupë të madhe druri, or something that is going to leave a mark ose on the jo child. një gjë që mund të lejë një shenjë për tek fëmia. And so we found these rubber rulers. They were very flexible. Kemi gjetë që ato vizoret prej gome që përkulen, por nuk thyen. So they would make a lot of noise and a little sting on the rear end, right here where all the meat is. Po bën një formë një shurë të madhe dhe një goditje pra në mbrapa, pjesë e pasit, këtë lasin. And not bare bottom, not with just the skin. Dhe jo direkt në lëkurë pra, asnjëherë në lëkurë direkt. I mean, we would have her take her pants down so she'd have her underwear on, because we wanted it to hurt. Pra, po nëse ka diçka tjetër poshtë, e bëjmë që të heqë pantallon që ta ndjej goditjen. Not just a little, but wanted it to her to feel it and really. Jo thjesht një goditje të lehtë, por që një goditje që ta ndjej. And it wasn't a lot, you know, maybe it was 3 or 4 times, just hit her on the bottom. Ajo disiplinimi nuk është shumë, ndoshta 3 herë goditje. It was, I'll tell you, I always had a hard time having a straight face when I would do it. Pra them që për mua ka qenë gjithmonë e vështirë për të bërë këtë gjë. Because, you know, just her reaction was so funny to me sometimes. Sepse shpeshherë vetëm reagimi I saj ishte kaq për të qeshur për mua. You know, I'd hit her on the bottom, she just, it hurt! And I said, of course it meant to hurt, you know, it was just, should. And sigurisht kjo është vend të ndjesh dhimbje pra, duhet ta ndjesh këtë. But, you know, I was just always trying to not laugh because it just was so, just her reaction was funny to me. Ja përpiqur gjithmonë që mos qesh në këtë rast, sepse reagimi I saj më bën të përqeshur. But she would notice when I would laugh and she would say, stop laughing at me. Por ajo e kuptonte kur ishte gati të përqeshur ose përqeshur dhe më thonë mos qesh për mua. And so I really tried hard, you know, just be serious. This is a serious moment. You know, it was just hard at times. Ka qenë vështirë për mua që të isha serioz në momentet këta.
So my encouragement to you is don't laugh. It's not a good thing to laugh. So then after we did the spanking, then we would have another talk. Talk about, again, what did you do that was wrong? And what is it that you need to change and do differently? And that took some time, especially when she was younger. It just took time to try to explain all these things. And then we would pray. And Katie would just try to help her to know how to pray to God, to ask for forgiveness. And sometimes it was something that she did wrong with Sue. And so then I'd say, okay, now you need to go and ask Mommy for forgiveness. We'd sit there, she'd sit on my lap, I'd hug her. Sometimes we both would cry even together sometimes. And I have to say there were a lot of spanking moments. And then as time moved on, as Katie got older, there weren't as many spankings, it just started getting less and less. And then it was more consequences that she would have to deal with. So there might be privileges that were taken away. A lot of times it was just go sit on the bed trying to teach her self-control. There was some moments when I think I was telling all the guys that I thought, wow, is she possessed with the devil? I think it was just so crazy with her sometimes. And this sitting on the bed and learning self-control was really helpful with Kate, our daughter. So sometimes her things that maybe she did wrong, it didn't require a spanking, but she needed to sit and think about what she did. And she didn't like it. That was hard for her. I mean, Katie is kind of a social sort of a girl. She likes to be around people and talk. And so to sit, be quiet on the bed, wow, that was difficult for her just to be isolated in that way. But it was really helpful for her to learn to have self-control. And even in those moments, we had the same thing. We would talk about why she was sitting on the bed. What she needed to do differently.
ask for forgiveness for me or her mom, Kërkon dhe falje pra, ose mua, ose mamas, and pray to God. dhe t'i luteshim Zotit. And it was a great time to share the gospel with her too. Dhe ishte edhe një kohë e mrekullueshme për të ndarë Injillin atë gjithashtu. You know, to say, you know, you can't change yourself. Pra ishte një moment që i thoja vajzës që ti nuk mund ta ndryshosh vetë. You need God to help you. Ti ke nevojë për Zotin që të ndihmojë. And you need to ask Him, you know, to change your heart. Dhe ti duhet të kërkosh Zotit që të ndryshojë zemrën tënde. So we talk a lot about that in the middle of those moments as well. Ne kemi folur shumë për këto gjëra në mesin e këtyre momenteve korrigjimi. Is that anything that people have already been doing, or maybe this is maybe a little new? Janë to disa gjëra që ne bëjmë apo janë të reja për ne? Anybody doing some of these things with their children already? Apo bën dikush pak të gjëra me fëmijët e tij? Good. Are you professionals at that? Jeni bërë profesionistë. Still learning, huh? I I know, it's a lot of work. It takes time. That's what's frustrating about doing it. You may be in a rush. Pra është shumë punë, dhe kërkon shumë kohë. Ndoshta jeni i shqetësuar duke bërë këtë gjëra sepse nuk ke kohë, duke jeni në nxitim. Atëre që unë bëtë nuk si sa më shumë si t'i flasë për zonën, dhe ti më bashkë se dojmë dhe në qanë, por do më kërë kam korrigjuar, aja atëre ka qenë nuk garit ka qëtësi, ka që do më i hapur dëgjuar, edhe mund të dëgjojnë dhe të vërtet, edhe mund të kemë ta marrë një komunikim të shkëqyshëm edhe, komunikim bëjanshëm, edhe ato ka qenë momentet më të mrekullueshme për të ndarë Ungjillin e tij. Shikoj që ai vërtet kërkon Zotin. Se djali im është kaq hiperaktiv gjithandej, ai do të luajë, do të frazojë, do të lëvizë. Ato momentet pas korrigjimit ka qenë momentet më të mira për besimin, për Ungjillin, për të lutur së bashku në gjuhën, edhe për të dëgjuar Zotin, për të bërë shkëmbyer. Ka qenë shkëlqyer, tamam ato ashtu identifikojmë. His son is 13 years old, and then after the correction, when he is corrected or spanking him, there have been times when he was quiet and time to talk about the gospel and about faith and everything, and has been very good time with his son in those moments. Yeah, they're great opportunities. Këto janë mundësi të mëdha për të. But like I said, it takes time. Por si që thash pra, kërkon kohë. I think the temptation in those moments is that I gotta get going. I've got other things to do. This is Ndërtimin ato momente që më duhet të shkoj, më duhet ta mbaroj shumë shpejt këtë gjë. And the investment of spending the time helping our kids to understand what they did wrong, what they need to do differently. Dhe investimi pra, të harxojmë kohë me fëmijën tonë, për çfarë ata bën gabim, çfarë duhet bëjnë mirë. It's worth the time. Ja vlen pra. Harximi I kësaj kohë, shpenzimi I kësaj kohë ja vlen. It's kind of like if you don't invest early on, then the problems get worse or they just continue on down the road. Është si ajo gjë, nëse ti nuk investon në kohën e duhur shumë, me kalimin e kohës gjërat do të bëhen më të vështira. But if you invest early, it's easier later. Por nëse investon pra herët në kohën e duhur, më vonë do të bëhet më lehtë. It's kind of like this Y diagram. I hope all of you got a copy of that. Është si kjo diagrama Y ose Y, që shpresoj që keni të gjithë në një kopje të kësaj diagrame. We were talking about that going to the left, you know, pleasing God. The beginning is hard, but later it's easier. Është kur shkon nga ana e majt, pra kur vjen në pikën e zgjedhjes që ti pëlqesh Perëndis, fillimi është I vështirë.
por me kalimin e kohës bëhet më lehtë. This is a great Diagrami është një mjet i mrekullueshëm dhe mund ta përdorni me fëmijët tuaj në momentin që ata mund ta kuptojnë këtë gjë. and walk them through it. And Kaloni pra hap pas hapi me fëmijën, kalojnë gjithë dhe mësojnë. even memorize, how it works, where they can just draw it out real quick on a piece of paper, or, by memory. Edhe duke mësuar, madje edhe ta mësojnë përmendsh, ndoshta bën një vizatim shpejt në një fletë. I give this as a homework a lot of times to people. Këtë diagram unë jap si detyrë shtëpie shumë kohë për njerëz të ndryshëm. Just, explain that, we have a heart, where we have all of our thinking, and this is where it all comes from. Fillojmë pra me njerëz që i them e dini që ne kemi një zemër, aty ja është ai njeriu brendshëm janë mendimet, ku fillojnë mendimet tona. And from the heart, we come to a point where we have a choice to make in life. Dhe nga zemra vjen një pikë në jetën tonë që ne duhet bëjmë një zgjedhje. Draw two lines, and one is just to please ourselves, or the other is to please God. Dhe ajo zgjedhja është ose do të marrim një vendim që t'i pëlqejmë vetes sonë ose një vendim që t'i pëlqejë Perëndis. Pleasing self is easy in the beginning, it's hard later. Ti pëlqesh pra të marrësh një vendim që sjell kënaqësi për veten tënde, fillimi i marrjes së vendimit është i lehtë, por më vonë bëhet i vështirë. Pleasing God, it's hard in the beginning, but it's easier later. Të marrësh një vendim që i pëlqen Perëndis, është e vështirë në fillim, por më me kalimin e kohës bëhet më lehtë. And then, sometimes I say, now, you memorize just that. You don't have to memorize all the verses, and you go and teach it to someone else. Do njëherë them të tjerë që mëso kaq, thjesht nuk ke nevojë të mësosh përmend ato vargje, se ka disa vargje, mëso kaq dhe shko dhe tregoj të tjerë, mësoj të tjerë. Go to one of your friends and just get a napkin and have a pen and just draw it out and try to teach it to someone so it gets into them better. Shko tek një shok, thjesht një letër ose edhe një picet, bëj për vizatimin edhe mësoj për to, dikuj tjetër. So that's helpful. I've gone over this with Katie a few times. Shumë ndihmuese kam kaluar me vajzën time disa herë këtë diagram. We also, one of the things that was helpful with Katie is role playing. Një gjë që ka qenë tepër ndihmuese me vajzën time ka qenë role playing. Yeah, role playing. So Roleplay. So maybe Katie did something that was wrong. Pra ndoshta Katie bëri diçka që ishte gabim. Maybe it was just the way that she would just talk to us. Ndoshta ishte mënyra se si na foli ne, si na trajtua. And she didn't do that in a respectful way. Dhe këta ajo nuk e bëri në mënyrë nderuese ose me respekt. And so then we go through the disciplining. Maybe she just went to sit on the bed for a while and we talked about it. Ne pra shkojmë atë proces të disiplinës dhe ndoshta asaj i duhet të ulet në krevatën e saj, pasi me foli. And then we say, okay, now let's go and do it together. Let's practice this. Dhe I themi asaj, okay, hajde të shkojmë ta bëjmë së bashku. Le ta praktikojmë. And just try to show her how you would say this, how you would talk, what's the way that would be pleasing in a respectful way. Dhe I tregojmë asaj se si ajo duhet të kishte folur, në mënyrë me respekt, në mënyrë të pëlqyeshme. And it may take a few times, just to try to practice these things. Dhe kjo gjë ndoshta kërkon disa herë të ke praktikuar këto gjëra. And that's been really helpful with Katie, our daughter. Kjo ka qenë në vërtet ndihmuese me vajzën tonë. We're making it more practical than just we're talking and lecturing, but let's do it together. Let's practice this. Pra, gjërat I bëjmë më shumë praktike se sa thjesht vetëm duke folur, por le të praktikojmë, le ta bëjmë nga ana praktike si. Any questions on any of that? Do një pyetje për këtë gjë? Yeah. I used to work with an organization that the process that how you describe spending, it's child abuse. Yeah. They'll automatically brand their own. Yeah. So, and it's a Christian organization too.
So how do we deal with that? Because I mean, I have a lot of friends that work there, and they're Christians. And here we get one thing, and from them we get, and they say that psychological things for the children, when this happens, it's more, it destroys more than it builds up. So, Okay. Vini thot që kam punuar me një organizatë që është organizatë krishterë, edhe në bazë të asaj organizate në disiplinimi fëmijëve me shkolla quhet abuzim tek fëmijët, siç u shpjeguar për të mënyrën si u shpjeguar këtu, quhet në atë organizatë quhet abuzim të fëmijëve. Edhe si ta zgjidhet në problem, që mos jetë fjalë. I mean, we have these scriptures in the Bible we just can't get away from. Pra ne kemi këto vargje nga Bibla ose pasazhe nga Bibla që nuk mund t'i heqim qafës. One of them is here in Proverbs. It's Proverbs 13:24. Një nga këto është tek fjalët e urta 13:24. He who spares his rod hates his son. He who loves him disciplines him. Tek aty thotë pra që ai që kursen shufrën ose thuprën fëmijës e urren fëmijën e tij, por ai që e korrigjon me kohë e don fëmijën e tij. One of the things that I would say with a lot of people who have difficulty with spanking is that most of the spanking that is encouraged is just out of anger. The parent doing it out of anger. Gjëra që unë do t'ju thojë të gjithë njerëzit më thënë kur flasin për disiplinën në shkolla, është shumë njerëz që bëjnë disiplinimin në mënyrë sipër. Correct, right? What is the really abusing? Yeah. What is The line. line? We have to organization. I have questions about organization. Yeah. If that's a Christian, no? Yeah. And what about the text of the scripture? Right. Please, Yeah, because the way I was. Ku është vija, domethënë ku ta bëhet dallimi korrigjimit të fëmijës me abuzimin ndaj fëmijës. Ku është ajo kufia që ne duhet ta kalojmë? Because when you think of spanking, a lot of times it is abuse. Shpeshherë kur ne mendojmë pra për disiplinën e shkolla, shpeshherë është abuzim. I mean, it's not done with the intent of I want to train them. Pra kur kjo gjë nuk bëhet me qëllimin që unë po e mësoj tani, or I want to express love. Ose kur kjo gjë nuk bëhet si një formë shprehje dashurisë. It's just usually I'm fed up with you. I'm tired of your disrespect, and just Është kur ti thua beating on the child. pra ti flasësh një të tillë që nuk ka ardhur në majtë të punës të tillë ose ja mërzirë shumë të tillë në moment ka godasësh fëmijën. But what I was describing about, okay, even if I was angry, I would let Katie sit by herself. I would calm down first. Por atë që unë thash pra që përshkrova pak më parë është që kur unë jam i zemëruar në atë moment, rrallë parë i them vajzës ulu dhe pastaj qetëson vetë. So that when I'm going to give her the spanking, I'm doing it because I want to help her, not out of retaliation. Pra kur unë i jap disiplinën në shkolla, po e bëj këtë gjë për ta ndihmuar atë dhe jo si një formë akmarrje. So I don't know some of these people who would say some of those sorts of things, Christians, that they don't agree with spanking. Nuk e di shumë për ato njerëz që thonë vetes krishterë që nuk duan të merren pa me këtë disiplinë në shkolla. I'd want to ask more questions. Why do they think that way, or Do të doja të bëj atyre më shumë pyetje se pse mendojnë në këtë formë, cila është. But one of the things that we talked about in the first seminar in January. Por një nga gjërat që folëm në seminarin tonë në janar was that Kent and Lisa were saying, this doesn't have to be a hill that we're going to die on. Siç e mbani mend Kent dhe Lisa na mësuan që kjo nuk është një nga ato
është një prej kodrat që ne do të vdesim, pra një nga ato temat që kështu s'ka, do të bëhet ndryshe. Okay, maybe it's not, the spanking. Parents agree that, okay, we really don't want to spank. Ndoshta nuk është forma e disiplinës për fëmijë kur prindërit të dy prindërit bien dakord, që ndoshta ajo nuk është për ta disiplinën në shkollë. But they've come up with a plan that they're going to have some form of discipline that is going to be letting them know that was not acceptable. You're not going to continue to do that, and that they're going to be consistent in it. Por ndoshta ata gjejnë një mënyrë tjetër për ta disiplinuar dhe për ja bërë të qartë fëmijët pra që kjo nuk është mënyra se si bëhen gjërat, dhe ti jesh konstant ose konsistent në gjërat. So I think even in the world, let's say, they're thinking in regards to punishment in that way. Edhe bota mendon në lidhje me dënimin në atë mënyrë. I don't think it takes into the whole account all of what we're describing here, talking about it, explaining it, loving on them after the discipline takes place. It's a lot different. Mënyra se si bota është e paraqet atë disiplinë në shkolla është nuk paraqet gjithë ta bëjmë atë çfarë ne kemi folur këtu. Që ulemi me fëmijën, flasim me fëmijën, ja bëjmë qartë fëmijën, tregojmë dhe bëjmë në mënyrë që me dashuri. I mean, can you imagine? Here our daughter actually said, I miss those times. A mund ta imagjinosh pra këtë gjë që vajza jonë na thotë që mua më mungojnë ato kohë. To me, it's just bizarre. I was so shocked when she shared that with us. Për mua pra ishte habitshme, çuditshme se si ajo ka mundësi ta thotë këtë gjë. But those were special moments. Por ishin momente të veçanta. One thing I think that was really special for her is that she could make right the wrong. She received the forgiveness of God, and she got the clean heart that she desired. Pra një gjë që ajo kuptoi, do të thonë dalloi bërë dallimin midis të gabuarës dhe së drejtës. Dhe ajo mori faljen nga Zoti, dhe Zoti e pastroi zemrën e saj. Does that make sense? And then with the role playing, she was able to practice doing what pleases God, and that was really something that excited her. It was like, now we can do it the right, a way to please God. Now how can we do that? Let's go do that. Pra në atë ndrimin e roleve, ajo mësoi se si ti bëj gjërat në mënyrë që nderon Zotin, kënaq Perëndin dhe ajo dëshiron të ta bëjmë në mënyrën e drejtë, mësoj mënyrën e drejtë. Let me quickly just talk about teenage years, just different ways of disciplining in those years. Le të flasim shpejt për kohën e adoleshencës, mënyra se si do të disciplinohen adoleshentët. So let's say 8, 9 years old, around that time, 10 years old, spankings really ought to decrease to almost nothing by that time. Le të themi që në moshën 8, 9 ose 10 vjeç, disiplina me shkollat do të jetë ulur në atë masë që pothuajse mos ekzistojnë. I mean, there might be 1 or 2 here occasionally, but really that's decreasing dramatically. Pra në atë moshë mund të ketë 1 ose 2 disiplinë me shkolla, por do të jetë periudha që ulet shumë. And so now it's we were talking about this funnel sort of example. Ne flasim pra për atë hinkën, shembullin e hinkës që kemi përmendur, where in the beginning, you have sort of a tight rein on the freedoms of the children. Pra kur I ngushton këtu poshtë hinga I ngushton atë lirinë të fëmijës. And as they get older, you're allowing more and more freedoms. Ndërsa fëmijët rritën, liria vjen zgjerohet pak më shumë, I lë më shumë gjëra. And letting them learn from even the consequences of bad choices that they make. Jepin atyre për atë drejtën që mësojnë edhe nga pasojat e zgjedhjeve të tyre të gabuara. So even now, with Katie, she's 14 years old now.
Edhe tani, vajza tonë këtë pra, tani është 14 vjeç. We really are not doing any more spanking with her at this age. Në këtë moshë ne nuk po bëjmë më disiplinim e shkollave të. So if there's things that she's doing that have been rebellious, Nëse ajo po bën gjëra të cilat janë rebelim nga ana e saj, we take privileges away from her. ne I heqim asaj privilegje. So it could be no more computer time. Ndoshta mund të jetë I heqim kompjuterin. She's got a nice little iPad, sweet little one. Ajo ka një iPad të vogël që I pëlqen. You say, okay, that's mine now for some days until things change. Vjen një moment që unë ja heq asaj për disa ditë, tani kjo është e imja, derisa të ketë ndryshim tek ty. You're not going to go over and stay the night with your friend like you planned on next week. Një tjetër privilegj mund të jetë që ti nuk do të shkosh të flesh tek shtëpia e shoqës që ke planifikuar që javën tjetër të shkosh atje. Just bringing in the privileges. Pra, hiqja e privilegjit, merrja. So there have been some moments when she's getting out of hand, talking in ways that she shouldn't be. Ka disa momente që ajo flet, domethënë në një mënyrë që nuk duhet ta bëjë. So we try to practice that first time obedience with her even now. Ne edhe tani në këtë moshë është ajo, ne përpiqemi të mësojmë asaj atë bindjen në herën e parë. That if she's not practicing those 5 things that we have in this from the first Nëse nuk ajo praktikon pra ato 5 gjërat që bën 7 months. Ishte pra që bën me dorën 5 gjëra. There's this page here about yes, mommy, I will obey. Faqja aty pra që thotë po, mami ose babi, unë do të bindem. Right away, Në një herë, all the way, deri në fund, the happy way. në mënyrën e gëzuar I ose know that happy way was one with a lot of discussion last time. herë në fundit kjo mënyra e gëzuar ose mënyra e lumtur kishte shumë diskutime pra. So sometimes we've just said, okay, you need to go sit on the bed now and just think about things until you're ready to talk. Go and sit down. Do një herë e themi pra vajzës shko tek dhoma jote, mendo për këto gjëra, pastaj do të flasim. And giving her some time to think about what is it she said, what did she do, and then we'll talk later. Pra, mund t'ja jep asaj kohë të mendoj çfarë tha, çfarë bëri dhe pastaj do të flasim për këto gjëra. It's been very helpful. Kjo gjë ka qenë shumë mirë. So I would encourage you to try to implement those things. This first time obedience is something to really do all through their teenage years. Pra kjo bindja me të parën do ta shoqërojë edhe gjatë gjithë fëmijën gjatë gjithë kohës tij ose saj të kohës së adoleshencës. I think Katie is a Christian. Unë besoj, mendoj që Katie është e krishterë. But even if she wasn't, I want to prepare her to be a good citizen that's going to be leaving our home as an adult. Por edhe nëse ajo nuk do të jetë krishterë ose nuk është krishterë, unë do të përpiqem ta përgatis atë që ndërsa ajo do të largohet nga shtëpia jonë, të jetë një qytetare e mirë. That she's going to know how to be responsible, Ajo do të mësojë se si të jetë e përgjegjshme, how to respect people, si të respektojë njerëzit, especially people who are in authority. sidomos njerëzit që janë në autoritet, And she's not going to be rebellious. që mos të rebelohet ose jetë rebelëve. You know, we can teach our children to live like that even if they're not a Christian. Pra ne duhet i mësojmë fëmijët tanë që të jetojnë në mënyrë të tillë edhe nëse ata nuk janë të krishterë. So, this is our responsibility as parents. Kjo është përgjegjësia jonë si prindër. We can't guarantee that any of our kids will be Christians. Ne nuk mund të garantojmë që të gjithë fëmijët tanë do të bëhen krishterë. We share the gospel, we pray for them, we encourage them to follow God. Ne ndajmë Ungjillin me ta, ne lutemi për ta, ne I nxisim ose inkurajojmë ata që të ecin me Zotin. But there's no guarantee that's going to happen.
not a Christian. Nuk ka garanci që kjo gjë do të ndodhë, pra që ata do të bëhen krishterë. But we can prepare them to handle life in a responsible way as they get out, before they get out of the house. Por ne I përgatisim për ata që ta marrin jetën pra me të jenë përgjegjshëm në veprimet e tyre në momentin që ata do të largohen nga shtëpia. You know, we're gonna have some lunch here. Tani do të kemi drekën. And I think this topic, there's probably some questions or things we could discuss some more. Mendoj që kjo temë mund të sjellë disa pyetje ose gjëra për të cilat ne mund të diskutojmë edhe më shumë. I think I don't know how many of you have the time or want to make the time, but after lunch we'll have open discussion and question and answers. If people want to stay, we can discuss more of this. Nuk e di se sa përgjithësisht do të rrim pas drekës, por pas drekës do të jetë diskutimi I hapur, secili për jush mund të flasë, ne mund të diskutojmë për këto gjëra. So we'll be available, you know, after lunch for that. Ne jemi të disponueshëm pas drekës për këto gjëra. Why don't we close in prayer? Should I pray for, thank God for the food as well now, and then we can jump in and eat? Ne lutem të falenderojmë Perëndin për ushqimin dhe pastaj do të shkojmë për drekën. Okay, let me pray. Ne lutem. Lord, thank you again for the time you've given us. Zot, falenderoj edhe një herë Perëndin për kohën që na ke dhënë neve. Thank you, Lord, that you say that you're our Father, Falenderoj Zot që ti thua që ti je Ati ynë, and that you discipline those who you love. dhe ti thua Zot që ti disiplinon ata që ti I don. And thank you that you do correct us and discipline us. Dhe ne të falenderojmë Perëndin që ti na disiplinon dhe na korrigjon neve. And I pray that you'll help us to be better prepared so that we will discipline our children in the right way. Dhe unë falenderoj Perëndin që ti na ndihmon Zot që ne përgatitemi të jemi prindër më të mirë Perëndin për të disiplinuar fëmijët tanë në këtë mënyrë, In a way that pleases you. në një mënyrë që të kënaqë ty. So thank you for these last 2 days that we've had to talk about parenting. Falenderoj për këto 2 ditë të fundit që kemi pasur dhe kemi folur mbi prindërimin. Lord, we know we need help in our families. Zot, ne dim që kemi nevojë për ndihmë në familjet tona. But I pray, Lord, that you'll use this even in a bigger way for your church. Por Zot, më lutem që ti ta përdorësh në mënyrë ndike për kishën tënde. That you will grow us as a church. Dhe ti do të bësh që ne si kishë të rritemi. So we thank you for all that you provided. Të falenderoj Perëndin për gjithçka që ti ke siguruar. We thank you for the food that you provided as well. Të falenderojmë edhe për ushqimin që ke siguruar ti. Lord, you've been so faithful in that way, always giving us a meal. Zot, ti ke qenë besnik në këtë drejtim, gjithmonë na ke dhënë neve ushqim More than what we need. më shumë se sa ne kemi nevojë. So Lord, I pray you will nourish us, strengthen us, bless our fellowship. Zot, lutem që ti do ta ushqesh ne, do ta forcosh ne, do të bekosh bashkësinë tonë. It's your great name, Jesus, we pray. Në emrin të Allahut Jezus Krishtit. Amen. Kam lemrin shkurtër, si seminarin e parë, seminarin që kemi bërë, që të ndihemi të kemi injizuar në video, që nëse doni për vetë ose